Mirdita dhe faleminderit për këtë intervistë. Fillimisht doja t'ju pyesja për detajet e marrëveshjes që Banka Europiane e Investimeve ka nënshkruar me Bashkinë e Tiranës. First of all, thank you very much for the opportunity to have. Para së gjithash ju falenderoj për këtë intervistë, pasi unë mendoj se nënshkrimi i këtij projekti është shumë i rëndësishëm për Shqipërinë. Kjo hua për 80 milionë euro investime që unë nënshkrua me zëvendës kryeministrin Ahmetaj është projekt i rëndësishëm për të përmirësuar dhe zhvilluar rrjetin e ujësjellësit të Tiranës. Është shembull i pastër se si fondet e Bashkimit Evropian dhe mbështetja e Bankës Europiane të Investimeve po shkon në të mirën e qytetarëve të Tiranës. Në përfundim të projektit, rreth 1 milion qytetar do të përfitojnë 24 orë ujë të pijshëm të një cilësie të shkëlqyer. Besoj se ky është shembull i mirë se si fondet europiane dhe Banka Europiane e Investimeve i japin mbështetjen e nevojshme. Ky është operacioni më i madh i Bankës Europiane të Investimeve në Shqipëri. Cilat janë kushtet e lëvrimit të kësaj shume për përmirësimin e rrjetit ujësjellësit të Tiranës? Projekti do të bazohet në disa etapa. Në fazën përgatitore, fillimisht ndërmarrja e ujësjellësit kanalizime Tiranë dhe Bashkia e Tiranës do të përgatisin studimin e fizibilitetit për të cilin e kanë tashmë një asistencë teknike dhe gjithashtu me ndihmën tonë do të përgatitet dokumentacioni i tenderit i cili me shpresë vitin që vjen do të jetë gati. Do të shpallet tenderi dhe do të seleksionohen konstruktorët. Ne u informuam nga bashkia se projekti do të ndahet në lote të ndryshme në mënyrë që puna të bashkërendohet dhe të bëhet mirë, duke mos rënduar trafikun dhe furnizimin me ujë të qytetit. Do të duhet të presim 4 vjet që ky projekt të përfundojë. Kriza e Covid-19 ka goditur ekonominë dhe Banka Europiane e Investimeve ka ndërmarrë disa hapa për të ndihmuar vendet e Ballkanit Perëndimor. Çfarë vendi zë Shqipëria në këtë xhep investimesh? First of all, I would like to start by saying that the European Investment Bank is Para së gjithash dua të them se Banka Europiane e Investimeve është pjesë e skuadrës europiane të donatorëve dhe si pjesë e institucioneve financiare europiane. Ne garantojmë vënien në lëvizje të mekanizmave që ofrojnë ndihmë të shpejtë për partnerët jashtë Bashkimit Evropian, duke ju dhënë mbështetje për të kapërcyer krizat dhe për të mëkëmbur. Banka Europiane e Investimeve u angazhua me 1.7 miliard euro për të ndihmuar në kapërcimin e krizës së pandemisë dhe pasojave të saj. Jemi të angazhuar në përshpejtimin e pagesave të projekteve ekzistuese, si dhe në aprovimin e shpejtë të investimeve të reja në Ballkanin Perëndimor. Që nga fillimi i këtij viti ne kemi nënshkruar projekte investimi me një vlerë prej më shumë se 600 milionë euro vetëm në Ballkanin Perëndimor. Nënshkrimi prej 80 milion me UKT-n është projekti i parë për këtë vit në Shqipëri. Gjithsesi, për pandeminë nënshkruam një ndihmë prej 15 milion eurosh përmes Procredit Albania në mbështetje të kompanive të mesme dhe të vogla për të mbuluar nevojat e tyre me likuiditet. Dhe tani jemi në bisedime me kryeministrin dhe zëvendës kryeministrin për të vendosur se cilat janë projektet dhe sektorët që do t'u japin përparësi për të nxitur investime me rëndësi strategjike duke ofruar bashkëfinancim. Ne si Bankë Investimesh do të duam të investojmë në ndërlidhje si tek infrastruktura hekurudhore, rrjeti i rrugëve në bypassin e Tiranës, në zonat rurale e tjerë. Po diskutojmë me qeverinë për zbatimin e këtyre investimeve. Ne si Bankë Europiane e Investimeve, në rastin e tërmetit ofruam 100 milion euro për rimëkëmbjen. Kryeministri dhe zëvendës kryeministri Ahmetaj besojnë se ndihma jonë do të duhet të përdoret për ndërtimin e shtëpive me kosto të përballueshme. Ky është prioritet për qeverinë dhe për ne, dhe është përcaktuar një grant shtesë për asistencë teknike mbështetëse enkas për grupet në nevojë. Shqipërisë është dashur të ndjek një politikë të kujdesshme fiskale për shkak të borxhit lartë dhe të kufizimeve që ka vendosur Fondi Monetar Ndërkombëtar. A është Shqipëria sot një vend tërheqës për investime? Politika e kujdesshme fiskale dhe menaxhimi i kujdesshëm i borxhit është parë si trend i mirë i qeverisë për të kapërcyer vështirësitë që sjell një buxhet i limituar i cili duhet menaxhuar siç duhet dhe që investimet e qeverisë të jenë të qëndrueshme e me çmim të mirë. Kohët e fundit, pam se qeveria doli në treg dhe kërkoi të tërheqë financime. Ne si Bankë Europiane e Investimeve jemi të gatshëm të ofrojmë kushte akoma edhe më të favorshme për huat që ofrojmë. Krahasuar me institucione të tjera financiare, ne mund të ofrojmë hua afatgjata të cilat shkojnë përtej 20 viteve me kushte shumë të favorshme. Këto mund të ndihmojnë qeverinë e cila me një çmim të ulët mund të përfitojë kredi afatgjata duke investuar në sektor special, siç është mbrojtja nga përmbytjet, për të cilën po bisedohet dhe punohet me qeverinë.
Si vlerësoni masat e qeverisë shqiptare pas 2 fatkeqësive të njëpasnjëshme, tërmetit të fund vitit 2019 dhe pandemisë së COVID-19, e cila vijon dhe nuk ka një projekcion të qartë se kur do të përfundojë? Well, I should say that nobody in the world can project, unfortunately. Duhet të them se fatkeqësisht askush në botë nuk mund të bëjë një projekcion se kur do të përfundojë pandemia apo pasojat e pandemisë. Gjithsesi, shpresojmë që të gjithë do t'i kapërcejmë dhe do të jemi në gjendje t'i kthehemi normalitetit të ri. Gjithashtu, duhet të them se ashtu si kudo në botë, edhe në Europë ekonomia pasoi rënje. Në rastin e Shqipërisë rënja ishte me minus 3.5%, por tashmë po shohim se ka nisur rimëkëmbja e ekonomisë shqiptare dhe ajo po ndodh në një mënyrë të qëndrueshme. Ka një projektim të rritjes ekonomike me rreth 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Dhe kjo është inkurajuese për ne dhe institucionet e tjera financiare europiane, të cilat shohin drejtimin që ka marrë Shqipëria. Dhe rezultati i masave të marra ishte i arsyeshëm. Vendi ka marrë rrugën e rikuperimit. Fatkeqësisht mbeten edhe shumë pasiguri që lidhen me variantet e reja të virusit. Çfarë impakti do të ketë në ekonominë europiane dhe ato të Ballkanit, si dhe nëse do të ndërpres zinxhirin furnizues, sepse ky është një problem kryesor i situatës. Bazuar në pasiguritë me të cilat po përballemi, ne mund të themi se trendi i stabilitetit dhe rikuperimit ekonomik mbetet pozitiv, bazuar në rritjen e numrit të vaksinimeve. Jemi në linjën e duhur të rikuperimit, duke marrë parasysh se jemi ende koshient për pasojat dhe masa që duhen marrë në vazhdim. Should plan specific measures for this. Faleminderit. Thank you very much.